Fillimisht Zoni Osmani, faleminderit shumë për kohën dhe bashkëpunimin tuaj. Jeni kandidatja e parë grua për postën e kryeministrës në Kosovë. Si mendoni se do të ndikoj ky fakt në këtë garë zgjedhore? Faleminderit në radhë të parë për interesimin dhe bashkëpunimin tuaj. Për mua është nder i veçantë që ka marrë përkrahjen unanime të Lidhjes Demokratike të Kosovës, pra edhe të grave, edhe të burrave, të gjithë brezave, të gjithë përfaqësuesve që për 3 dekada me radhë, me përkushtim të madh, e kanë ngritur LDK-n për mbi të gjitha, e kanë ndërtuar së bashku shtetin e Kosovës. Dhe ashtu si që ka shkruar historinë e Kosovës LDK-ja për këto 30 vite, po e bën të njëjtën gjë tani, duke dhënë një shembull, jo vetëm të barazis në sektor tjerë, por të barazis në përfaqësimin më të lartë politik. Unë jam jo vetëm e lumtur, por ndije i përgjithësi jashtëzakonisht e madhe për këtë besim që më është dhënë nga Lidhja Demokratike e Kosovës. Dhe ashtu si që kam thënë ditën e parë, kur jam propozuar nga kryesia e LDK-s, jam e bindur që tash e tutje, gratë dhe vajzat e Kosovës nuk do të ndihen më që nuk kanë zë në Republikën e Kosovës, por jo vetëm ato, se cili qytetar i Kosovës do të gjejë zërin e vetë dhe do të ndihet i përfaqësuar, do të ndihet krenuar me punët që do t'i bëjë qeveria ardhshme udhëhequr nga LDK-ja. Derisa shumica e partive tashmë kanë hyrë në koalicione parazgjedhore, jo, do të thënë Lidhja Demokratike, Partia Demokratike dhe Lëvizja Vendosja ende nuk e kanë bërë një gjë të tillë. A do të garoj LDK-ja përfundimisht e vetme në këto zgjedhje? Tani, kjo ka qenë një preferencë e antarëve të LDK-s që përfaqësohen në Këshillin e Përgjithshëm. Megjithatë, ne besojmë që ndryshimi i madh në këtë vend arrihet nëpërmjet bashkëpunimit, prandaj edhe sot në Këshillin e Përgjithshëm kemi marrë dy hapa të rëndësishëm. Hapi i parë është që unanimisht kemi vendosur që të mbyllim çdo mundësi bashkëpunimi me Partinë Demokratike. Për arsye të shumta që i kemi përmendur përgjatë viteve dhe besoj nuk kemi nevojë t'i përsërisim, sepse arsyet i dinë edhe ata që janë përtej politikës, i ka kuptuar secili qytetar. Dhe e dyta, kemi vendosur që të autorizojmë kryetarin së bashku me mua dhe nën kryetarin e partisë që të bisedojmë për koalicione parazgjedhore. Në radhë të parë, këtu si që dini, interesimin e kemi të bashkëpunojmë me Lëvizjen Vetëvendosje, sepse ka një kohë, sidomos shkaku i bashkëpunimit tonë në parlament, që jemi të bindur që opozita tanishme duhet të jetë qeveria e ardhshme në mënyrë që të arrim në esencë dhe në mënyrë efektive që të çkapim shtetin nga niveli i lartë i krimit dhe i korrupsionit, që është parakusht për të qenë të suksesshëm pastaj në secilën fushë tjetër të zhvillimit, qoftë ai zhvillimi ekonomik, qoftë investimi në sektor siç janë arsimi dhe shëndetësia dhe që duhet të prioritizohen, qoftë për evropianizimin e Kosovës, për hapjen e Kosovës dhe suksesin e Kosovës në rrugën e integrimit euroatlantik, jo vetëm në retorikë, por edhe në veprime konkrete. Pra ne i kemi ftuar Vetëvendosjen që të na bëhen bashkë në këtë proces të ndryshimit historik që po e pret Republikën e Kosovës. Megjithatë, po ashtu ka pasur mendim unanim në Këshillin e Përgjithshëm që qeveria patjetër duhet të drejtohet nga LDK-ja, jo vetëm shkaku i përvojës në qeverisje, por edhe për shumë arsye të tjera të cilat i kemi shtjelluar sot në Këshillin e Përgjithshëm. Bashkëpunimi mund të ndodhë vetëm nëse ka respekt reciprok, vetëm nëse ka qëllime të sinqerta. Dhe unë shpresoj shumë që ashtu si që kemi dëshmuar këto dy qëllime ne edhe sot në Këshillin e Përgjithshëm, por edhe në kontakte që i ka pas kryetari Mustafa më herët me kryetarin e Vetëvendosjes, ashtu presim që t'i dëshmoj edhe Lëvizja Vetëvendosje. Pra t'i dëshmoj edhe në vepër, jo vetëm në fjalë. Në çdo rrethon ne jemi të bindur që LDK-ja është fituese e zgjedhjeve të ardhshme, që së bashku do të shkruajmë një epokë të re të historisë së Kosovës, të një histori më të ndritshme, ku qytetarët do t'a gjejnë shpresën, por do t'a gjejnë edhe perspektivën e tyre, dhe nuk do të shohin perspektivën e tyre vetëm jashtë vendit, dhe si ti të ikin nga ky vend. Tash do të shohim, kanë mbetur edhe 3 ditë prafërsisht, për të pasur diskutime të sinqerta, por pavarësisht epilogut, në çdo formulë ne e shohim LDK-n si fituese,
edhe nëse shkojmë si të vetëm, por natyrisht në qoftë se shkojmë në koalicion, edhe aty besoj që do të bëhet ndryshimi I madh. Një gjë duhet ta themi pa ekuivok, dhe unë këtë e kam thënë edhe në të kaluarën edhe akoma pa qenë e nominuar për kryeministre nga partia ime, që e shohim vetëvendosjen si partner të pakontestueshëm në qeverinë e ardhshme, dhe prandaj edhe ata duhet ta kenë këtë parasysh. Gjithsesi, duke respektuar faktin që LDK-ja është partia më e madhe në vend, jo vetëm në sondazhe, por e dëshmuar në zgjedhjet e fundit, edhe me vota asamblesë komunale, edhe me komunat që I kemi fituar, dhe jam e bindur që këtë do ta dëshmojmë sërish. Ka ardhë koha që veprimet tona të bashkëpunimit të shkojnë për te I fjalëve, dhe të ndërmarim veprimet të cilat janë konform pritjeve të qytetarëve të Republikës së Kosovës. Në rrethanat të tjera, natyrisht ne si LDK shkojmë, vetë që ishte edhe një disponim I madh I Këshillit Përgjithshëm për një gjë të tillë, I fitojmë zgjedhjet, por pas fitores së zgjedhjeve, natyrisht që e ftojmë vetëvendosjen që të qeverisim bashkë me ne. A është diskutuar një mundësi që të qeverisni me rotacion me lëvizjen vetëvendosje, siç është folë së fundi për një mundësi të tillë? Këtu nuk e kemi diskutuar në këshillin e përgjithshëm një mundësi të tillë, mirë po në takime me vetëvendosjen ka pas diskutime për një qeveri, për një lloj marrëveshje 4 plus 4 që do të nënkuptonte një parti qeveris 4 vitet e para, por që ka bashkëpunim pastaj edhe për 4 vitet e ardhshme të udhëhequra nga partia tjetër. Megjithatë, ky ka qenë vetëm propozim, nuk është që ka një dakordim ose diskutim në detaje të propozimeve të tilla. Siç e thash, ne duhet të diskutojmë shumë më seriozisht edhe shumë më intensivisht këto 3 ditë që kanë mbetur para 30 gushtit, dhe të vendosim përfundimisht në qoftë se koalicioni para zgjedhor është I mundshëm. Edhe në qoftë se ajo nuk arrihet, unë nuk e shoh si tragjike, prapë se prapë në qeverinë e ardhshme unë I shoh këto dy parti, gjithnjë nën udhëheqjen e lidhjes demokratike, dhe besoj do t'japim një shembull të bashkëpunimit të sinqertë, në qeveri ku partnerët nuk e luftojnë njëri tjetrin, ku partnerët nuk I ngulin thikën prapa shpinës njëri tjetrin, ku partnerët nuk I organizojnë mocion mosbesimi njëri tjetrit, dhe ky do të jetë një shembull jashtëzakonisht I mirë, ku do të kthehet ajo klima e mirëbesimit, jo vetëm brenda institucioneve, por edhe para qytetarëve të Republikës së Kosovës. Po sa të kanë koalicioneve pas zgjedhore, folet pak për lëvizjen vetëvendosje që do të mbeteni të hapur nëse nuk arrihet koalicion para zgjedhor, po me partitë tjera, me kë mendon se mund të bashkëpunoni dhe gjithsesi a keni vijat kuqen dhe ndonjërës partije, përmendet partinë demokratike, por diçka jashtë asaj? Po, tash ne vendim, sot kemi marë të vendim, si që thash, unanim, që as mos të diskutohet me PDK-n për temat të tila, pra një koalicion me PDK-n absolutisht nuk do të ndodhë, është I pa mundur, për rrethanat të shumta. Kurse përket partive të tjera, përderi sa ne e shohim vetëvendosjen si partner kryesor, pas zgjedhjeve bashkë me këtë partner, ne do të ulemi bashkë dhe do të shohim se sa është e nevojshme të ftojmë edhe parti të tjera më të vogla në koalicionin tonë. Pra nuk është që mund të përjashtohet një mundësi e tillë që për ta përforcuar koalicionin, me qenë se do të meremi me sfida jashtëzakonisht të mëdha, si që thash që prioritet do të kenë luftimin e krimit dhe korupcionit nivelit të lartë, por pastaj e kemi edhe sfidën e dialogut për mbylljes finale të dialogut me Serbinë, sfidën e zhvillimit ekonomik, sepse papunësia mbetet problemi themelor me të cilin janë të preokupuar qytetarët e Kosovës dhe çështjet e tjera. Këto janë tema të cilat kërkojnë një qeveri stabile, një qeveri të fortë, jo vetëm në numra, por edhe në qëllimet dhe vizionin që I ka. Prandaj në qoftë se të dy partnerët do ta shohin të nevojshme, mund të ftojmë edhe ndonjë parti tjetër më të vogël për ta fuqizuar edhe më tej dhe për ta rritur edhe unitetin brenda politikë në Kosovë, që tema të tilla të kalohen më lehtë dhe me një unifikim më të madh të spektrit politik. Zonja Osmani, pikrisht bisedimet me Serbinë, po edhe çështja e tarifave ndaj mallrave serbe, kanë qenë ndoshta dy problematikat kryesore të qeverisë kaluar dhe do të jenë edhe për qeverinë e ri. Nëse do të fitoni, si do t'i trajtoni këto dy çështje? Tani, kur I shohim matjet që I bëjnë organizata ndërkombëtare në opinion, se çka vërtet I preokupon qytetarët e Kosovës, asnjëherë nuk mund ta gjejmë çështjen e tarifës ose çështjen e dialogut. Gjithnjë vjen papunësia, vjen luftimi I krimit dhe korrupsionit, çështje siç është liberalizimi I vizave, pra
lëvizja e lirë e qytetarëve deri tek arsimi dhe shëndetësia. Diku vetëm 5-7% të qytetarëve interesohen tek tema e dialogut. Prandaj, edhe unë vërtet dua që nga sot të filloj që të kaloj shumë pak kohë tek kjo temë. Ajo që dua të them është që LDK-ja do të gjejë zgjidhjen më të mirë për mbrojtjen e interesave shtetërore të Republikës së Kosovës, që nuk do të merr vendime të cilat mund të sjellin LDK-s vota për dëm Republikës së Kosovës, dhe që asesi nuk do të lejojmë që Kosova të ndihet më e dopt në tavolinë me Serbinë. Përkundrazi, dialogu me Serbinë do të përmbyllet në interes të Kosovës, vetëm në qoftë se veprojmë me menquri. Luftën me Serbinë asnjëherë nuk e kemi fituar me muskuj, e kemi fituar gjithnjë me menquri, duke krijuar miq, duke ndërtuar miqësi me shtetet më të fuqishme në botë, të cilat na kanë ndihmuar ta mbrojmë popullin e Kosovës nga shfarosja dhe ta ndërtojmë Republikën e Kosovës. Tani për të fuqizuar subjektivitetin ndërkombëtar të shtetit tonë, ne duhet t'i kemë këta miq në krahun e djathtë dhe në krahun e majtë, dhe të ecim bashkë me ta, e jo të shkatrojmë miqësitë me këto shtete dhe t'i shohim ato si një dëm të vogël kolateral. Në fakt, miqësia me Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe evropianizimi i Republikës së Kosovës janë çështje ekzistenciale për Republikën tonë. Nuk janë çështje të cilat mund t'i lësh të rëndësisë së dytë apo të tretë, janë ekzistenciale. Ne kemi ndërtuar këtë shtet bashkë me ta dhe do ta zhvillojmë bashkë me ta. Ne absolutisht nuk e heqim tarifën pa u siguruar që Republika e Serbisë do të filloj ta respektojë Republikën e Kosovës, do të ndërprej fushatën e vetë të çnjohjeve, por në të njëjtën kohë, ajo që e ka menduar LDK-ja dhe jemi duke e thënë tash e një vit, jo vetëm tash, është që Serbia meriton reciprocitet të plotë. Dhe kur ju i dëgjoni njerëzit, përfshi edhe ish kryeministrin Haradinaj, kur i dëgjoni duke thënë që masa e reciprocitetit është më e butë sesa tarifa prej 100%, tregon që nuk kanë njohuri as elementare për këto masa ekonomike të cilat pastaj kanë efekt edhe në raportet të tjera dhe në raportet politike. Sepse reciprociteti i plot, për cilin do që i një raportet tregtare mes Kosovës e Serbisë, për cilin do që i një të gjitha barierat jo tarifore, që i ka vendosur Serbia Kosovës, për cilin do që e din, qëfar blokada kanë pasur dhe kanë bizneset tona, qëfar blokada kanë pasur dhe kanë qytetarët tonë që lëvizin në përmjet kufirit Kosovë-Serbi, pritjet që i kanë, dhe çdo problem tjetër që na ka shkaktuar Serbia, e she që në fakt masa plot e reciprocitetit është shumë më efektive, do të mund të argumentohi shumë më mirë para komunitetit ndërkombëtar dhe veçanti shteteve që na përkrahin, dhe në të njëjtën kohë do të ishte shumë e ashpër në raport me Serbinë sesa tarifa 100%. Por kjo nuk do të thotë që ne vim në pushtet dhe heqim tarifën, asëse ne do të merremi me tarifën në një mënyrë që Republika e Kosovës të fitoj nga kjo situatë dhe ju siguroj që do të kemi ide kreative, por mbi të gjitha si që thash me maturim, menquri dhe me miqtë tanë. Dhe me miqtë tanë do të marrim një vendim në interes të Republikës së Kosovës. Problemet që tashmë i veç i përmendit, që është papunësia, varfëria, po korupcioni, shfaqen në matje të organizatave të ndryshme ndërkombëtare si problemet që vazhdojnë të jenë prezente për kohë gjatë në Kosovë, rrjedhimisht besimi qytetarëve në institucionet e vendit ka rënë shkallë shumë të ulta. Për fund, si mendoni që ta riktheni besimin e qytetarëve? Tani, jo vetëm shkaku i gabimeve të tjerëve, jo vetëm për shkak që qeveria e panit me partner të tjerë, kanë dëshmuar që nuk kanë mentalitet qeverisës e zhvillimor, por kanë mentalitet plaçkitës në raport me Republikën e Kosovës, në raport me shtetin, në raport me buxhetin e shtetit. Por po ashtu, për shkak se kemi dëshmuar edhe përgjatë qeverisjes së LDK-s më herët, por këto 20 vite që kemi larg pamsin, kemi vizionin dhe mbi të gjitha kemi kuadrët, jo vetëm profesionale, për të dëshmuara edhe politikisht, dhe me besimin e kredibilitetin qytetar, që ta udhëheqin këtë vend dhe ta drejtojnë në një rrugë më të mirë, jam e bindur që do të rikthehet, jo vetëm primati i LDK-s, po do të rikthehet fokusi në Republikën tonë, fokusi tek qytetari. Pra, përgjatë viteve, partit që sidomos tash dy vitet e fundit ishin në pushtet, arritën që Republikën e Kosovës
ta portretizojnë në dokumentet e bashkimit evropian si shtet të kapur. Pra kjo nuk është vetëm një retorik opozitare që po e dëgjoni tani. Është dokument I bashkimit evropian ku Kosova cilësohet si shtet me elementet të kapjes për shkak të lidhjes organeve më të larta në qeveri apo figurave me elementet të krimit dhe korupcionit. Dhe kur bashkimi evropian e shes si të till Republikën e Kosovës, ne nuk mund të shohim progres në asnjë fush, as në zhvillim ekonomik, as tek lëvizja e lirë, natyrisht e cila është bllokuar pikrisht për shkak të këtyre arsyeve, e as investim në njerëzit tanë. Pra ne nuk mund të shohim zhvillim përderisa përgjysmohet buxheti për arsim, përderisa universitetet publike i ngjasojnë, e thashë edhe dje, një ligë të dytë ose të tretë të partive politike, përderisa njerëzit më të papërgatitur të këtij vendi bëhen brenda natës doktor shkence dhe tentojnë të edukojnë gjeneratat e ardhshme, atëherë natyrisht që as nuk mund të presim që të merremi seriozisht jashtë kufive tanë, madje as në rajonin tonë. E LRM në Bruxelles, në Washington, në Londër e në Berlin. Pra ka ardhur koha që qytetarët e Kosovës të krenohen me liderët që I përfaqësojnë ata dhe jo të turprohen, siç ka ndodhur përgjatë këtyre dy viteve dhe përgjatë shumë viteve që ka qeverisur Partia Demokratike e Kosovës. Do t'i japim fund me njerëzit më të mirë që I ka ky vend dhe ata jam shumë e lumtur dhe shumë krenare që e kanë gjetur shtëpinë e tyre politike në lidhjen demokratike të Kosovës. Faleminderit shumë. Faleminderit nga ju.